Faleminderit shumë, zotri Demire, faleminderit edhe prej shikuzve të tribunës. Para prakisht për du me kërku falje, po e kam të rëndësishme shumë të i them disa gjëra. Fati është kë, jemi në garë me zotrin Sfurdulli, edhe në vitin 2000 ka qenë kryetar zotri Sfurdulli, pretendon të jetë edhe në vitin 2021, është më shumë se dy dekada. Por rundi i parë ka shku në regull edhe jam shumë i knaqër me atë që ka ndodhur, ndërsa në rundin e dytë karakterizohet me një fushat ndryshe. Unë e përgëzoj zotrin Sfurdulli edhe strukturën e ti që i dim problemet, por është gjyna që me ju premtu gjithve që do t'ja zgjidh gjitha problemet. Para me ndoni, vetëm për 11 fshatra dhe qytetin, do me thonë 12 vend banime nga 58 saj ka komunat Dardanës, ka premtu mbi 15 milion euro. Ka premtu mbi 15 milion euro projekte. Edhe në kuadrë të kësaj, është gjuna se si mashtrojnë qytetarët, për vitin tjetër buxheti për investime është, kapitali është 124.000 euro, ndërsa ka premtu mbi 15 milion. Po e logarisim që do tjetë edhe ne 2 milion, ka do të vinë ato 15 milion, që i ka bë premtime vetëm për 12 vene. Fushata në pjesën e dytë është për keqardje, para me ndoni shkën kundër kandidati ose ekipa tjetër që janë kundër nesh në këtë garë, shkojnë ju thojnë në fshatin Shqipashnice pështë me se rastet sociale, nëse vjenë që ndërën kastrati kryetar, do t'i ndaloj, nuk do t'i merë më ju rastet sociale, ndërsa kjo është e pavërtet, kjo nuk qëndron, por edhe të doj një kryetar t'i ndalë rastet sociale, ajo është nuk është në kompetencë të komunës, është në kuadrë të ministrisë, dhe këta bëjnë gjërat e tila. Shkojnë ju thonë gjitha bizneset, se nëse fitën vetëvendosja dhe qëndron kastrati, do të mbyllën të gjitha bizneset. Para me ndoni se si një kryetar normal do t'i intereson dhe t'i mbyllë gjitha bizneset. Një prej fushave me të rëndësishme për një kryetar komune, është që ta zhvilloj ekonomikisht atë komune dhe të ju ndimoj aty në komuna. Shkojnë thonë që gjitha shtëpit që janë paleje, do t'i rënojmë levizja vetëvendosja dhe kjo është e pavërtet, edhe po dënd e kryetari komunës, nuk do t'i bënd të këto rënime, nuk do të mund t'i bënd të sepse është ligji për legalizim edhe asë një kryetari komune edhe me dasht, me rënu diçka, nuk do të mund të. Shkojnë ju thonë që gjithë administratën do t'a alargojmë nga puna levizja vetëvendosje, edhe kjo nuk qëndron. Bëjnë fushat të tilë, sa që ju premtojnë gjithve, onë e kam të rëndësishme me prezentu para publikut një bisedë nga Azem Zulfiu, është pjesë e kryesisë LDK-së në Kopernicë, i cili ju premton burs studenta nëse fitojnë, ju premton burs disa studenta nëse ka me fitu kjo pjesë. Dhe ajo që është më dhemshja, më lëndushmja, zoti Demire, para me ndonë të komuniteti sërb dhe rëm, shkojnë thojnë se kë është një djalë terroristi edhe nëse fitojnë do t'ju shpërngulin, largojnë prej këtuj. Unë nuk po them, asë nuk më takën me tregu se atë që ka këbër prindim, por të paktën ka qenë i gatshëm me jap jetën për këtë vend, ndërsa sot kundër kandidatit dhe ekipa e tyre që në mandatin e tyre dhe shtëpia e kulturës është emru në emrin e prindit. Këta vetëm për hir të përfitimit, vetëm për hir të votave, nuk zgjedhin mjetë dhe shkojnë ju thojnë atyre se nëse fitën qëndroni, kam ju hakmarë për atë që ka ndodhë, para me ndoni, kemi taku një vajzë 6-vjeçare komunitetit rëm, që për mu ka qenë shumë e lëndushme, shumë e dhemshme, ka thënë që është e vërtet që nëse fitën qëndroni, ne do të largohemi, do të shpërngulemi nga Kosova. Unë e kuptoj që zotri Sfurdulli do të thotë se këto të gjitha janë të pavërteta, por qytetarët e din, gjitha kategorive të ndryshme ju ka ra me i dëgju këto. Për këtë arsye, po kërkoj falje edhe njëherë për juve, kërkoj falje edhe njëherë për shikuesve të tribunës, por unë tash e tutje nuk do t'jemë pjesë e emisionit, dhe jo vetëm këti emisioni, po asë një emisionit tjetër, sepse nuk kam dëshirë që t'ju mundësohet të bëhet një fushat e ullët, sa që një fëmi i një ushtarit të UQK-së të quhet fëmi një terroristi, po flasim për ata që jenë angazhu vetëm për shlirimin e Kosovës, dhe ne asë njëherë nuk kemi problem me sërbet ose rëmet. Ata do t'i trajtojmë si kandidat të barabart, si qytetar të barabart të Kamenicës dhe do t'i trajtojmë. Kështu që edhe njerë, sinqerisht, për ju kërkoj falje shumë,
por unë më nuk mund të jem pjesë e këtij emisioni. Në gjithat të qëndran, duhesh me dëgju edhe pjesën tjetër së popullit. Jo, e kam dëgju dhe e kuptoj se çka. Sepse edhe në raport me audiencën duhet që të kemi një minimum konsiderote. Jo, ju ta vazhdoni emisionin, uroj ta vazhdoni, po kërkoj falje. Po s'poku ta dëgjoni zotin Surdulli tek përgjigjet tek pjesa akuzave që i bën. As e debateve tjera. Faleminderit shumë edhe një herë, kërkoj falje shumë prej. Mirë është çështja e zgjedhjes suaj, zoti Kastroti. Ne do të vazhdojmë bisedën me zotin Surdulli.